Policia vendore në Durrës deklaron se po vijon kontrollet ndaj subjekteve private të fokusuara në plazhe dhe mjedise ku organizohen evente si dasma e gëzime familjare. Por, me gjithë qobat e vendosura nga policia, një lokal në Durrës dhe një tjetër në Kavaj, vazhdojnë të kryenin ceremoni martese dhe pse ishin gjobitur më parë nga policia. Pronari një lokali në Kruj, dhe pse ishte gjobitur 3 herë më parë me nga 1 milion lek dhe ishte mbyllur aktiviteti për një periudhë 6 mujore, vazhdonte me ceremonitë e martesave. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Kruj proceduan penalisht shtetasin me inicialet GB, 46 vjeç, panues të fush Kruj, pasi ky shtetas pronari një subjekti në fush Kruj, i cili ishte ndërshkruar 3 herë me masa administrative 1 milion lek si dhe me mbylljen e aktivitetit për një periudhë 6 mujore, u konstatua përsëri nga shërbimet e policisë duke organizuar ceremoni martese në kundërshtim me aktin normativ. Materialet e kësaj çështje mësohet se i kaluan prokurorisë së rrethit Kruj për veprime të mëtejshme. Shërbimet e komisariatit të policisë Durrës në vijim të kontrolleve të ushtruara në subjekte të ndryshme me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19 kanë evidentuar në spital në Durrës subjekti me pronësi të shtetasit SP, i cili u konstatua duke ushtruar aktivitet në mënyrë të përsëritur me aktin normativ. Për këtë subjekt, shërbimet e policisë vendore Durrës kanë vendosur masën administrative 1 milion lek dhe mbyllje të aktivitetit për një periudhë 6 mujore, pasi u konstatua duke organizuar ceremoni martese në kundërshtim me aktin normativ.